Ashtu si Mira besimtar musliman, edhe familia Telha në fshatin Pojan të Korçës festoi Fitr Bajramin. Vision Plus shkoi në shtëpinë e tyre pas faljes së namazit. Kryefamiliari Selman Telha tregon se Fitr Bajramin dhe Bajramin e Madhe kanë festuar fsheurazi edhe në kohën e komunizmit. Festën e Fitr Bajramit dhe Kurban Bajramit të dyja i kemi festuar edhe në kohën e monizmit kur ishte ndaluar, sepse ne e kemi pasur traditë nga familja jonë të trashiguar nga paraardhësit që nga gjyshi dhe imate që kishte studiuar në Turqi. Ne e kemi festuar në mënyrë të heshtur, heshturazi brenda familjes dhe kjo ishte tradicionalja tonë e përvitshme, por pa bërë buje të këtë tjeri. Ajo që e bën të bukur festën e Fitr Bajramit, si pas zonjës së shtëpisë, është dashuria për njëri tjetrin, ndërsa na tregon edhe ushqimet tradicionale që ka përgatitur. Përgatitjet për këtë festë fillojnë gati një javë përpara. Ne si zonja shtëpie merremi me pastrimet, me gjithçka që nevojitet një feste në finalen e saj. Gjatë javës, përveç pastrimit, rregullimit të ambienteve, kudo ku jemi, fillojmë dhe përgatitjen e ëmbëlsirave. Juve të keni agjëruar gjatë këtij muaji? Unë kam agjëruar në ditë të veçanta, kështu, po jo të gjithë. Pjesëtarët e tjerë të familjes? Pjesëtarët, po si, të gjithë. Agjërojnë, bile kanë dëshirë edhe këta më të vegjlit. Pavarësisht besimit, djali i çiftit Telha thot se dyert e shtëpisë së tyre janë të hapura për çdo kalimtar që i bie rruga në këtë zonë. Për 5 breza e më tepër, ka të zhvuar një kulturë në mikpritjen e gjithkujt që vinte apo kalonte në anët tona. Ne si trashëgimi kemi pasur shtëpinë e madhe, qoftë në aspektin fizik, po më tepër në atë shpirtëror. Që do thot ne bujtim në mënyrë të vazhdueshme njerëz edhe që nuk i kishim pjesë të familjes tonë apo kushërinë njerëz të afër. Festa e Fitr Bajramit është festuar në të gjitha familjet e juglindjes së vendit, pjesa më e madhe e së cilave e kanë kaluar së bashku me familjarët.